Mirë se erdhët në Shopping Time. 5 konkurent nga e gjithë Shqipëria, në mosh dhe profesionet të ndryshme, hynë në garë me njëri tjetrin për të shpalur fitues i javës. Konkurentët shpalosin stilin e tyre dhe përjetoj një përvojë të këndshme për shopping në një zonë surprizë. Momenti shumë pritur, hapja zarfit, me zi kam pritur të hap zarfin. Kam vetëm 30 minuta. Të gjithë i bashkon e njëjta sfidë, të blejnë rroba, aksesor, dhe të krijojnë një look në përputhje me temën që ndryshon çdo javë, duke i shtuar gjithashtu një element unik nga garderoba e tyre. Në përpjekjet e tyre, kanë kundërshtar kohën dhe buxhetin e limituar, por edhe surprizat e produksionit. Plus 100 euro. Yes. Në vazhdim, personazhet sfilojnë në pasarel dhe gjykohen nga Fashion Expert me 70% pesh nga vlerësimi final, si dhe nga bashkonkurentet me 30% pesh nga vlerësimi final. Konkurenti që do të grumbulloj më shumë pik, do të shpalet ditën e premte, me njëherë pas filatës së pest. Fituesi javës do të vlerësohet me çekun e Shopping Time në vlerën 200 euro. Mirëmbrëma, mirë se vini në ekranin e televizionit Sky, mirë se vini në Shopping Time, në formatin e vetëm që dedikohet blerjeve të zgjuara. Mirëmbrëma, vajza, si jeni? Argjira, mirë je sot? Mirë shumë. Komente pozitive? Komente kritika? Shumë pozitive, kritika nuk kam pasur, mendoj që... Morë një bilet për në Paris, besoj. Besoj. Të gjithë thanë që besoj që kënë zgjedhë vishën e duhur. Kënë bërëzirën e duhur. Dakord, sot do të shohim rrugtimin e shkurtës, por fillimisht unë dua të bëj falënderim shumë të përsëritur për bashkëpunëtorët e ngushtë të Shopping Time. Falënderimi i parë shkon për Fashion Group Albania, si sponsor general. Kompania e parë e paketëve të vetëm modës së pranishme në tek dhe në qytetume 10 marka ndërkombëtare si Mango, Jox, Parfois, Prenatal, Lokai, Dicker, Pisa, Cortefiel, Springfield, Woman Secret, si edhe Aldo, mund ta gjeni në 20 dyqane, por mund ta gjeni edhe online në fga.al. Po ashtu një falenderim shumë i përzemër shkon për Max Optica si sponsor zyrtar i Shopping Time, rjeti më i madh dyqaneve optike i cili sjell te ju çdo zgjidhje që ju duhet për shikimin. Vizita me specialistë huaj dhe me cilësi maksimale të syzeve të diellit, si të syzeve optike me çmimet më të mira. Max Optica, shumë modele, shumë sjell. Një falenderim tjetër shumë i përzemër shkon për te si sponsor zyrtar i Shopping Time, Tirana Aesthetics and Style School është frymzuar nga dëshira për ta bërë estetikën dhe të bukurën pjesë të jetës së përditshme kudo. Shkolla e parë e vërtetë, e cila krijon profesionistë me njohuri të plota në programet e estetikës së make-up, në hair arti, si edhe në menaxhim. Tes ndërton një karrierë dhe bëhu profesionist. Pashtu një falënderim shumë i përzemër shkon për Vini Pharma si sponsor zyrtar i Shopping Time. Kompania Vini Pharma për 30 vite është lider në tregun farmaceutik, duke krijuar si dhe duke ruajtur standarde, edhe duke sjell inovacion. Sjell në treg produkte me cilësi të garantuar nga kompani të mirënjohura ndërkombëtare, të cilat përfshin një gamë të gjerë barnar suplemente si edhe dermokozmetike. Vini Pharma gjithashtu përveç shërbimeve farmaceutike operon edhe në tregun online në patentën e regjistruar wecare.al, një shërbim shitjesh online i cili garanton dërgesa të shpejta me kosto minimale të çdo klient në Shqipëri por edhe në Kosovë. Me WeCare, blerja është një përvojë cilësore ku këshilloni dhe informoni detaje përgjatë 24 orëve nga një staf i kualifikuar i cili kujdeset që ju vetëm ju të bëni zgjedhjen e duhur, por edhe atë më ekonomike. Po ashtu, falënderim shumë i përzemër shkon edhe për Akademinë Evolucion si sponsor zyrtar. Për 17 vite që nga themelimi i vet kanë nxjerr gjenerata të tëra të artistëve në artet aplikative dhe në dizajn në dy nivela të bachelor, por edhe atë master, dhe ka përgatitur një numër të emrave të mëdhenj të cilës njihen jo vetëm në Shqipëri, në Kosovë, por kudo në botë. Në tërsinë e saj, Akademia Evolucion ka të ndërlidhur procesin e zhvillimit me tregun e punës dhe përgjithsisht mbi 90%.
e studentëve janë ose në marrëdhënie pune ose më njëherë gjejnë vendin e tyre pas përfundimit të studimeve. Duke qenë institucioni arsimi të lartë më profesional në këtë fushë, Akademia ka marrëdhënie po ashtu të ngushta me një numër institucionesh në vende të ndryshme, përfshirë Akademinë Napa, Institutin Moda di Burgo në Milano të Itali, si edhe Domus. Ndërkaq, për ju që sa vojnë bashkuar ekranit të televizionit Scan, në këtë javë kemi një bashkëpunim me Fuego Store sa i takon veshjeve dhe Camomil.al sa i takon aksesorve për stilin parisien. Jemi sot për të ndjekur rrugtimin e konkurentes së katërt shkurtës. Përshëndetje, mirëseardhët. Përshëndetje, atëherë, unë jam Shkurtë Thoqe, jam 20 vjeqore, studioj për design mode në Akademinë Evolucion. Sot do të flasim rreth veshjes ose stilit tim, besoj që do t'ju pëlqej, do të vazhdojmë atëherë. Këtë do t'a shohim shkurte. Këto janë disa nga rrobat që veshin në përditshmërinë time, po në raste më të veçanta ose më të veçanta për mua do t'i cilësoja. Këto janë joknet, cilat i veshi në këtë sezonin e dimrit. Më pëlqejnë të gjitha ngjyrat, por në veçantë ngjyrat e tokës, mirë po edhe ngjyrat e dhësta. Veshja jam e preferuar është kjo këmish, ka një histori shumë veçantë, është e mamit tem. E kisha potencu në është lidhjen me babin tem, edhe aja ka bli si dhurat. Edhe është shumë e vlirë për mua dhe është shumë unike e mënyra se si është klasike, mirë po njëjtën kohë që nuk i del moda kur. Pas ka shumë histori si këmish kjo. Më pëlqejnë shumë që shikoj mënyrën e vendosjes pelave, që e bojnë të veçantë po ashtu dhe tek pjesa e krohut. Edhe është shumë e bukur, mund të kombinohet me pantollona zi, me pantollona me ngjyrë. Mirë po, jo me gjithë shkat për arsye se i ka pelat, edhe personalisht nuk e të praj shumë për arsye se lo më duk këmisha më veçan krasin me pjesën poshtë. Këmisha tjetër e rodhës është kjo këmish, është dhurat nga gjyshem, është e veçan njëra se është me pika, edhe kombinuhet me gjithë shka, me pantullona e si, me gjinse, me funda pak gjirë. Edhe me ndaj se i përshtatë shumë stilit tim për arsye se jam tipik mishave. Edhe me ndaj se ngjyra e kuqe është ajo që e karakterizon, mirë po dhe pikat është ajo që e bojnë ma të veçantë. Edhe detajet si që është gjepit edhe jakat. Kanë pikat më të mëdha në këto dy pjesë. Me këtë veshur në fakt dukesh si pimpa o shkurte? Pjesë tjetër të veçantë veshjes tam e kisha cilësu këtë këmish, e cila shifët, dhe më thonë, njëra si që e punume. Është klasike, mirë po është shumë e veçantë. Edhe këtan e përdori në raste ma speciale, ma evente ma të rëndësishme që kam për shembull rreth prezantimit tem të vetës, kur kam ndonjë punë ose diçka tjetër. Këmisha tjetër për rodhës, kisha cilësu këtu janë paka shumë të njëjta, veç që dallon ngjyra, edhe është shumë mënyrë të mirë më nëshmi kombinu si me gjinse, si me lloje tjera të veshjes. Po ashtu edhe mund milion zbërthyme, përshtatën mirë edhe me këpuca, me toka, po ashtu edhe me patika edhe me atlete. Le të themi që të nxjerrin nga situata këto lloj këmishash. Këto janë disa pantollona jeans, një dy parë, edhe kjo është pantollon i shkurtër. Mirë po, është shumë praktik edhe shumë mirë mi kombinu me sanet ose me veshje tjera. Pantolloni tjetër është ma i gjatë edhe ma i gjirë, mirë po pjesa ma e veçantë është pjesa patintit, e cila është pak në formë të rëzuar. Edhe
edhe kjo është shumë praktik, edhe mënyra e gjipa më mbropa, edhe në shumë bukur. Edhe kjo sitër, e veshjel një për dyqëveri me një majit sport, me gjinse, me atlete, ose edhe në roste ma veçanta ose sulime, që më nëshme një pantolë zi, toka, edhe qka e bënd veçanta është kjo flutra. Pak old style kjo gjaketa, por që nuk del as njëherë nga moda. Sa i përket aksesorëve ose çantave, unë i përdorim shumë çantat praktike. Normal nuk kam që marr shumë gjëra me vete. Mirë po, ndonjëherë që janë rastet më shpejt me dal ose diçka, e përdori këtën, sidomos kohëve të fundit. Se çanta tjetër, është kjo e zis. Këta ne kam dhurat edhe i ka disa vite që e kam nga të robën time. Mirë po, është aq praktike dhe aq funksionale me ndaj. Duket kështu shumë pak si vogël, por është shumë sa në zë brenda. Po, po, e disa herë kemi dëgjuar këtë shprehje në qindra. Sa i përket këpucve, unë preferoj ma shumë të qeshta edhe më pëlqejnë atletët shumë. Mirë po, sot kom vendos mi të regu këto këpuc, edhe këto qizme, këto atlete dhe këto qizme. Edhe mendoj që janë shumë praktike, komode, edhe kombinojnë shumë mirë, se edhe borda dhe ziza kombinojnë me gjithë ngjyrë. Edhe sa i përket veshit toka, por ju shumë të larta, me një malësi besatore. Janë shumë praktike, sa i përket edhe ngjyrës, edhe formës, edhe qështë qka tjetër edhe në kombinuar letë, se si e borda edhe pashto edhe zezat e këpucët janë dy aksesorët me nëjo se që duhen mas shumëti edhe me këto dy lejnë gjyra. Bazike, shumë bazike duhet të. Edhe pjesë më i rëndësishëm ose që e bën unike veshjen time janë edhe pjesa e shollave që më pëlqejnë shumë. Këto shola i kam me histori të veçantë, se cilën prej tyre, edhe qëka kisha me potencu është kë, edhe kë shola është sholi i në nëstime. Edhe mendoj që është i veçantë, se është kështu si me cica, edhe pjesa e fundit, edhe këta nuk e veshë shumë shpesh, vetëm në disa roste, ose në festa, se është pak si që e bënë me dzidza dhe është pak si tip festiv që më nëshme kombinu me diçka që i kejtë pjeshtë dhe me qalli që mbizotëron veshje. Mbizotëron bardhësia shkurte? Këtë qallë ka bli motra jam edhe kjo është dhurat se mu më pëlqen shumë gjyra kaltërës. Edhe mendoj që është shumë i mirë nga aspekti që është i ngrotë edhe normal është i veçantë se edhe ngjyra e bën të vetë edhe është tërhecën në aspektin kur të shef dikush edhe nga jashtë edhe ndukësh tërhecëse po mirë po edhe në bën shumë ngrotë edhe po ashtë edhe këtu dy shola tjerë i kam dhurat, edhe këtu këshall, kësha potencu se është shall i ditë lindjeve, se e përdurim e shumë kër kemi festa, se është me gjyra, edhe i ma shumë në harmoni me festën, edhe në saj përket gjyrës blu, orange, edhe mendoj se kombinuat që mirë aspektin e veshjes. Duket që shallin e ke pjesë të rëndësishme të veshjes në fakt. Okej, atëherë sa i përket aksesorëve, unazave ose varseve, nuk është që përdori shumë ose... Në fakt, jam pak alergji edhe përdori ma shumë ora, edhe më pëlqejnë, edhe jam ma praktike. Kjo ora është dhurat, i kam më në dimutra.
Ato ma kam vrapu. E, po nuk ka dhurat më të madhe se sa koha shkurte. Ndërsa ura tjetër është pak e vjetër. Mirë po e ruj, edhe nuk është që e përduri më shumë si aksesor. Kjo është dhurat nga gjyshja. Çka bën veçantë është më shumë kujtimi që e bërt me vete. Edhe kjo është një ndër aksesorët e mi më të veçantë. Shkurte, unë, por besoj që edhe të tjerët, jemi shumë kurios të shohim pak se si ke ndryshuar ti ndër vite. Atëherë do të fillojmë të prezantoj disa nga fotot e mia. Një ndër këto është këto, kam qenë e bukur. Kombinimi më ka bërë më mirë. Edhe mendoj që është shumë mirë në aspektin edhe prerja e flokëve. Është shumë e veçantë për mua, se është një ndër kujtimet e mia. Edhe fotoja tjetër, këto janë pak më arritur. Mendoj nështë 2-3 vjetë. Me këto flokë të bordha, kështu. Me një golf, me via. Mendoj se edhe kjo foto është një ndër fotot e mia. Më të bukrat. Edhe kjo është një ndër fotot e mia të preferuara. Këtu jam 5 vjet. Kjo është çuni i dojes. Edhe jemi tu këtu falës, tu valsu. Edhe ndaj që është një ndër kujtimet më të bukra. Të rasaj për ju dhe. Do të vazhdoj me pjesën ma e rritur. Mendoj këto, jam në gjimnaz. Me flukë gjota, tips për tebi jam vesh me një tuks. Kjo është me një stil tjetër. Kam prej flukët. Edhe pak më është ndryshe se unë i kam flukët shumë drejta. Tu jam pak më kaqurele. Edhe mendoj se është shumë e mirë, se është pak klasike, sa i përket edhe bardhës e ngjyra. Kjo është fotoja, së uftoj shumë. Edhe një ndër udhëtimet e mia, nuk e di sakt ku jam kun të udhëtu. Mirë po, edhe këtu i kam prej flukët e shkurta. Edhe stili jam, do me thonë që është shumë clean me një t-shirt të bordë, natural. Edhe një ndër fotot më të mira, vite fundit ose pa një vite, është kja. Se jam të lojtë me. Edhe krejtu shkri prasisht, kështu. Edhe ndër që është kombinimi shumë i mirë, pavarë sepse jam me shopka. Prap, ka dojtë shumë mirë edhe dhe ta mbojë si kujtëm. Ermelinda? Stili shkurtës më përqej, ishte e përbom pej mishave edhe aksesorve shola. Më përqin ngjyrat shumë, do më thonë, kishte ngjyra pembe, koq, bardh. Ngjyra shumë të hapura, njësoj si shkurta që paraqet qetësin. Më përqin gjithashtu edhe pjesa aksesorve. Ornat nuk është që i përdori, unë personalisht, po më pëlqen dikush që përdor ora. Shkurta ndër vite me foto më pëlqej shumë se nuk e kish hup atë rahatin e vetë sportive, edhe pse është tash 20 vjeqare, më pëlqej do më thonë historia shkurtës. Okej, Drinela? Garderoba shkurtës më pëlqeu shumë, për cilëte shumë gjallëri, pozitivitet, ishte shumë vibrante, përbëhej ose karakterizohej nga këmishat, kishte këmisha në ngjyra të ndryshme, të cilën, do më thonë, ngjyra të cilën e përcillnë nëse e paraqitin edhe karakterin e saj shumë pozitive të pashtë. Tek aksesorët përqendrohej më shumë tek shollrat, të cilat secili nga ata përmbante një histori, e po ashtu edhe ngjyra më të gjalla, më të ndezura. Tek pjesa e aksesorëve përdorte ora më pëlqente, ndoshta nuk ishte tek pjesa e vallëve ose aksesoreve të tjerë, një po në stilin e saj që ishte më e përdiqme, më e lirshme, më komode, mendoj se ato i përfshin plotësisht.
Shkurtja tip i ambël, tip i qetë shumë, buzëqeshin shumë bukur, veshje shumë seriozet, komode, bukra shumë, këmisha të karakterizonin, po port bukra. Për pjesën aksesorve dhe të veshje gjithashtu, më pëlqen që është shumë e lidhur me familjen, ka dhurata shumë prej familjarëve dhe i pat dhurata shumë bukra për fotot, shumë e buzëqeshur, shumë e mirë. Dorontina? Më pëlqen garderoba e shkurtës, shihet se është një tip më shumë nga këmishat e bërë. Saj për këtë pjesës të aksesorve dhe mua më pëlqen, sepse shallat unë për vete nuk është shembaj, për të dikush më pëlqen që. Sa i përket orave dhe mu më pëlqejnë orat, pasun nuk më boj orash zakonisht. Te pjesa e fotove ishte shumë e ëmbël ndër vite, mendoj. Okej, okay. Momenti që shkurtja të niset për sfidën e vetë. Në rregull shkurte, jemi gati për sfidën e Shopping Time. Edhe po nuk je, s'ka gjë, ti mund t'ja dalësh. Veshja, Huego Store, aksesor të kamomil, pik alë, make-up, tast, elementi personal, këpucët. Shumë interesante, besoj që të dalë. Po paka shumë mendoj që diçka me rreth një stili, ka, adhe në kam ujtë. Më qenë diçka që shto. Mendoj që mjaftam, po më bërë të ashtë dyqani, qëfar kostët veshjeve ka. Në aspekt në përzgjithës, mendoj që do t'jetë vesh, të aspekt i provës nuk e disë, atët mjaftaj. Forca shkurte, vetëm mos i bjerë shkurte, pa të tjerat në regull janë. Po harina e tani fillon. Shofim një herë, po mendoj edhe kombinimet që janë të mira. Mirë po edhe kështu që janë komplet, diçka. Mendoj të dyjat, se më varet ashtë qka me pëlqen. Aden a me kombinu, për shembull, diçka që rimbukur edhe mbos stilet që është timla. Ta është mbërët, këj kostumë pëlqen. Këto më pëlqen se kjo... Këj kostumë është krejt i pastër, të edhe dyqysh formaj prerjet, janë shumë të mira, bësaj që edhe pantolonat. Ta është shofin që shumë rrenë edhe. Kjo veshja më pëlqen se është me mini fund. Edhe kjo pjesa e detoj që janë ndrënda filat, prirja e gjepave, forma. Mendoj se do të ri bukur. Edhe... Okej, këtë gatë. Këtë gjaket e zgjodha se do këtë sikur gjaket e Chanel edhe kupsat. Mendoj që do t'jetë një kombinim me një farë gjinse ose qupin t'ashtë. Për edhe këtë gjaket, so prirjet edhe kupsat shumë të veçanë t'au dokën. Besoj që me një kombinim duhur. Për të rritë bukur. Koncepti jam me timen është të mendoj se do të jetë përshtat stilit me timen. Për arsye se gjaketat mendoj që përshtatën shumë mirë, po ashtu dhe kombinimin që janë edhe pjesa se përmer me tapëve. Po i provojmë këto një herë, tani vazhdojmë pjesën tjetër. Pa të shohim se si do dukesh pak me veshjet e përzgjedhura. Qihemi pas pak. Fundi është okej.
Edhe pjesa e sekërme, përveç se po më dukur pak është oversize, kuptohet forma, mirë po t'i kishë pas sukure. Pjesa punimit këto është shumë e bukur, shumë e veçantë. Mendoj se është një zgjedhje e mirë, edhe që i përshtatë të temës. Një fond dhe të shofin edhe veshje tjera. Lare shkurte, nuk është i duhuri për ty. Atëherë kjo gjyshja e rodës. Sa i përket pantolonit, mendoj që është perfekt. Për pjesa e gjaketës, mendoj që nuk është më sa e duhur. Një po si përmbenim, dhe ridiku është mirë, mirë po, nuk mendoj që është i duhurin. Ky seti, nuk e di pse po, është pak i çuditshëm. Veshja të vetë, sa i përkat gjaketës, mendoj që është perfekt si në aspektin e mosës. Ashtu edhe forma, normalisht është shumë bazike në aspektin që është e zezë, kopësat i ka shumë veçanta, mirë po sa i përkat pantallonit, mendoj që jo, me këtë gjaketë jo. O shiko për pantallonat të tjera atëherë. Zarfi! Ashtë plus a minus një qenara? Ok. Plus, plus. Lek për të prishur sa të dua shti shkurte. Dhe të mihin pun diqka në aksesor, ose diqka tjetë. Ta ne po provojmë veshën e rrallës. Sa i përshkat këti lukut, kjo është një gjaket me lidhje në mes. Mendoj që është masa ime. Është atë të me tim, ndësoj që është natë po natë stil. Veç edhe pse është shumë bazike, prap, mendoj që është perfekt. Sa i përshkat së kombinimi si. Ok, tani po provoj veshjen tjetër. Vazhdojmë. Atëherë këtë kombinim. Është një ndër kombinimet dhe tani ma të mira, mësaj. Edhe gjinsi, mësoj që përshtatë shumë mirë në aspektin edhe me gjaketën. Gjaketa krejtë është e pasërt, përveç detoj të gjepave. Edhe prirjet për gjinsin aspektin, edhe parën, po ashtu dhe mbroba. Mënoj se është një ndër kombinimet, atë mira, saj përket. Mirë po, tani dhe vendusin se cila dhe tjetë. Vesha përfundimtare. Duhet të zgjedhim dhe shpejt madje. Atëherë së kushton kjo veshë? Ne kishim të gjerë. Ok, faleminderit shumë. Më papsi. Ju papshim. Shumë,
Besoj që do të kombinuat shumë mirë me pjesën e veshjes që kam zgjidh. E ka një detaj këtu, gold. Mirë po, besoj që do të përshtatet shumë bukur. Në përprovaj, e që pak, edhe që të ngjyrë. Ok, përprovaj edhe këto dy tjerat, shof, si më rinë. Nuk është që është kafil. Jo e mirë, mirë po, jo e duhur për veshjen që kam zgjedhur. Mendoj ta provoj edhe tjetrën. Tani jam mes kësaj kafes. Që është kafe hapur edhe të zezës. Mirë po prap aludoj të zeza se kjo është pak si. Jam mes këtyre dyja, adin. Qofë dhe diqka tjetër, adin referut. Do me thënë do të marrësh kapele, ha? Okej, okay, pishkaj edhe aksesor tjerë syzet. Mendoj se duket mirë, po nuk me pëlqen forma, se jam pak si 4 ore me hark. Jam mes këtyve. Provoj edhe këto. Okej, mendoj se kombinuam këto dyja, mirë po. Ende nuk kam vendos sakt qka të të marrë. Mirë po, shofim. Deti në fund. Qështo? Mirë. Edhe kjo është e bukur. Qka e përshpak të pasyria. Okej. Okej, edhe të stanë këshire e sa kushtanë. Edhe kje duke që me mirë. Është pak minimaliste, e vogël, o prerje që mirë. Ta është qofim dhe rinë fund, falë zhjeri dhe të bëjë. Ok, edhe kja. Menoj që pak do të dali. Gavi ishë janë nëse zhjeri dhe të. Mirë po formën edhe masia është shumë e mirë. Do të shofim dhe një fund. Oho, do kompletohesh ti shkurte. Syze, kapele, shal, të gjitha me pak fjalë. Okej, okay, provojmë këto dyja. Shofim. Vazhdem. Okej, okay, e zgjodha këto. Edhe këto. Si kombinim. Mirë po nëse e zgjat këta, do ta thej veshjen ngjyrat që janë të përdorura në këtë shall. Edhe këtu kombinohet, shkon një trajshëm me veshjen që kam zgjidh. Mirë po, do ta shohim deri në fund se cilën nga këta. Nga këta dy do të marrë. E vështirë është të zgjedhësh. Edhe këtë kombinim është i thjesht, mendoj që do t'jeti duhur i mirë, po nuk e di deri në fund për cilin do të vendosi. Faleminderit shumë. Të na shohim, ju pafshim. E po shkurte, tani ne të presim në studio. Që i kam bërë zgjedhjet e duhura në kombinim me veshjet e mia.
Besoj që janë aksesorë që do të kombinohen shumë mirë me veshjen që kam gjetur. Po, mendoj që ja kanë dalë për mrekulli. Gjithçka që shmenan pozitiv, nëse edhe çajo bizotran. Kam menduar për make-upin që t'jem sa ma thjesht edhe t'i nxerë më në pa tipare për mija edhe mos të rënohem shumë në atë aspektin e ngjyrave sa punë. Mirë, do të falenderoj edhe një herë Fuego Store për veshjet, si edhe Kaomil.al për aksesorët dhe për çantat. Ndërkaq, ti fillon gjithnjë e para. Mësove tani, mësoj. Po, veshjet do më thonë që i ka përgjith shkurta, më kanë delqyë, se nuk është që ka dalë pe i comfort zone. U bazu ma shumë të veshjet që i më konë me ngjyra, bardhë, zë, pëqë. Më ka përqyë edhe ajo pjesa e bugjetit, plus 100 euro, se ka pas mundësi me... Ishte më me fatë. Po, ka pas mundësi ma shumë me këqyre edhe pjesën aksesorve, shalav edhe kapelave. Besoj që zgjedhja e shkurtës ka me qenë gjaketa e bardhë edhe pjesa pantolonave, sepse ishin ma shkurt pjesa e pantolonave sportiv edhe gjaketa ma elegante. Dhe pjesa e shollave nuk e di, për besoj që shkurta do vendosi shall, pasi që në garderobën e saj tha që shollat janë një pjesë aksesorëve të rëndësishme, edhe besoj që kapela nuk e di për përgjithjen të pjesa kapelave, për besoj që ka me e fmatë një një një. Okej, Brunila? Atëherë përgjithet e shkurtës për t'i përvuar me pëlqyen, që ndronë të te gjaketa, dhe qëka që duke pomë shumë të garderoba e soj, po ashtoj duan të pak sa dhe me ngjyra, jo vetëm të ato të hopra e të borda, mi përvoj disa gjaketa dhe zeza, po ashtoj përvoj edhe atë fundin e kuq, ma ajo më pëlqeu shumë. Me gjithat, kër jemi të gveshët, mendoj se ishte ajo e fundit, me një gjaket ngjyrë kremi hopër dhe me pantolonat e zeza. Ndërsa po ashtu rritja e bugjetit i ndihmoj shumë edhe pjesën aksesoreve që ja përforcon të edhe më shumë, ku mendoj se ka përdorë ose ka shfrytzuar të blej edhe kapele, syza, e po ashtu një detaj shumë të nësishëm për të që ishte edhe shalli, por në përzjet e këtyre të trejave nuk jam e shumë e sigurt. Okej. Mua më pëlqyrën përzjetit e shkurtës, mendoj që pak ka guxu, me veshjet se në garderobën e soj nuk është që posh funde shumë, ngjyra shumë ndezura, por i shkon të shumë vesha me fund kuq, me gjaket, i rënd të shumë fix për trupi, bukur, për buxhet ka qenë me fat ju si onë, që nuk mund të zgjedhi asgjë. Ndërsa të aksesorët, syzet i shkonin shumë, se edhe ashtu ka syzet vendosura, besoj që ka marrë një pal syze. Okej, dronë tine? Përgjithet e shkurtës mom përgjyën, shkurta duket që nuk doli ashtë vetës të soj. Ishte gjitha kombinime që i bënd me shumë kujdes dhe ishte me fatë që i bënd në fiks në duket. Saj për këtë aksesorve, mendoj që kështë e bërë një, edhe aksesor mendoj që ka bërë një zgjedhje të dukur, sidomos të pjesa e kapelës. Dakord, momenti që shkurtja të sfiloj në pasarelën e Shopping Time. Ta thrasim? Zonja dhe zotrin, mi presim shkurtën. Mirësur të këve në studion e Shopping Time. Qëllova me fatë.
Mendoj se më shumë është pozitiviteti, edhe tani pastaj votin. Nëse je pozitiv, je ke gjërat e mira, mendoj. Je kënaqur me përsëritjen që ke bërë? Po, jam shumë kënaqur se më shumë i ri besnik stilit tim. Okej. Okay. Pavarësisht moda ndryshon, mirë po mendoj të kombinoj edhe me ngjyrat, stilet që janë trendy, po prapë se prapë i ri besnik stilit tim. Okej. Okay. Kisha shkurtës të më pëlqen, edhe pse nuk është shumë stili jam, po kisha pas disa detaje të shkurta që i kisha ndryshu. Po më pëlqen kjo pjesa pantollave me gjaketën sportiv, gjaketën që u kombinu u bo një pjesë sportive dhe elegante, po kisha për mendimin tim një par toka, ishin kohën ma Paris Young Girl. Pjesa e jokës, besoj që joka kishtë najtë ma mirë që sheko gjaketa. Edhe se pjesa shollit të ambullon, pjesën që ki ma dëzhveshur, po më pëlqen kapuqe dhe qonë të është okej. Okay. Në përgjithësi edhe mua vesha më pëlqen, ndoshta nuk kaluaj të shumë në ngjyra, mirë po ajo forma e jokës ju e zakonshme një loj dekonstruktimi të themi më pëlqen. Me gjithat, ka një lloj ngecje tek pantolonat, duke parë që është më elegante dhe pak sa më femërore, pantolonat do t'i preferoja më të gjata, sepse ndukje ja shkurtoj nëse ja prejmë të themi pomjen. Edhe ma të lloj, do më thënë, këpuc, mirë po ndoshta do të mund të duke që të më bukur me disa stileto. Sa i përket shollit, e kuptoj që është një stilisoj, gjë e preferuar që e ka gjithmonë. Mirë po nuk e di, pasi që nuk e ka dekurtin e hapur, ja duke shumë e ngarkuar të pjesa e sipërme, po ashtu shalli është edhe më i gjatë, me gjithat më pëlqen që ka qëndruar të stili soj, nuk do të veqoja diçka për qontën dhe kapilin, sepse në këtë rast më duke në shumë të qëlluara. Okay. Kombinimi shkurtës më pëlqen, kombinimi ngjyrave është që lidhen shumë mes vete, kapela i shkon shumë, unë këtë veshje do e veshja me në shëtitje në kullën e Eiffel. Paris? Okej. Edhe mua më pëlqen kombinimi që e ka përzgjedhë shkurta. Nuk do ndryshoja asgjë përveç këpucave. Atëherë, sa i përket ku mi internet juve, që a morë një qenja? Para se me fillu me vlerësimin tim, atëherë unë një përgjigjna për veshjen që kam përzgjedhur. Këtë veshje e kam përzgjedhur për shkak organizimeve që bëhen ose festave rreth kalorimit, Paris. Edhe mendoj se do të jeshtë adekuate për arsye se nuk mundesh me vesh toka, për arsye se kur kaloron mendoj që janë më të përshtatshme çizmet. Sa i përket pjesës mbyllur edhe kapeles, janë se vetë vetiu është ai stil kalorësjak, mendoj. Pastaj ka motive që jam inspiru prej dizajnerave në Paris, si që janë Dior, Hermes, edhe këmë bo një kombinim, mendoj se është tamë në Parisian. Okej, një, beso që mesajin e morën bajtët. Votoj? Kurta, kishte bërë zgjedhjen perfekte në dyqan dhe unë mendoj që ajo e njeh shumë mirë trupin e vet, stilin edhe temën me të cilën duhet ja përshtatë stilin. Kishte zgjedhur në dyqan veshje perfekte që nga kostumi kuq, sepse i rinte shumë mirë dhe fundi ishte në masën e vet, edhe i shkonte përgjatësinë që ajo kishte. Më pëlqen gjithashtu edhe zgjedhja që kishte bërë për kostumin me kuadrata, me ato detajet me lulet e kuqe dhe blu, edhe zeza, veshjet e zeza i rinin mjaft mirë xhaketat me pantallonat. Më pëlqen shumë veshja finale. Përse? Sepse ka një xhaket të bardhë me vata pothuajse strikte të drejta të shpatullat, me dopjo kops, me pantallona të thjeshta të drejta, jo të ngarkuara. I ka kombinuar shumë mirë me kambalet. Dy detaje që më më pëlqen shumë dhe shkojnë automatikisht në stilin francez është frulari që ajo ka vendosur në jak ose shalli, gjithashtu dhe kapelja. Kapelja është një detaj shumë i rëndësishëm i veshjeve franceze tipike.
Mua më pëlqen shumë veshja që shkurte ka përzjedhur, mendoj që është veshja perfekte, është e thjeshtë, e pastër dhe me gjithë elementet që asaj duhen. Dhe unë do ta vlerësoj shkurten nga 1 në 10 pik me... Ndërkaq Dorontina, nesër është më në fund momenti yt. Mezi pres ta sfidoj veten këtë sfidë. Pra, e ke akoma energji të ruajtura. Shumë mirë, edhe unë mezi pres të shoh. Ndërkaq për ditën e sotme ne kemi mbritur në fund, bash do të shihemi nesër në 18:00. Deri atëherë ju e dini, bëni vlerë të shquara. Natën e mirë.